Që drejtorën dy parti politike, po besoj publiku e njeh shumë mirë Kryemallin, po më pak ju. Kush është Lumturi Ratkoceri? Lumturi Ratkoceri është një vajzë tiranëse, e cila ka kryer gjithë studimet e saj, ka bërë gjimnazin Qemal Stafa, studimet e larta në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, në degën matematik, dhe në vitin 91 jam larguar në Zvicër. Në Zvicër vazhdova studimet në Universitetin e Gjenevës dhe mbarova për administrimin e institucioneve sociale. Kam punuar si përveç disa punëve kur ishim student si të gjithë, kemi punuar edhe kamarier, kemi punuar babysitter për të mundur të paguanim studimet dhe më pas kam punuar në Komisariatin e Lartë të Refugjatëve, gati një vit, dhe në Fakultetin e Drejtësisë dhe më pas u zgjodha drejtoresh e Universitetit Shqiptar të Gjenevës. Është një institucion i cili u krijua nga qeveria e Gjenevës për të ndihmuar integrimin e shqiptarëve në kantonin e Gjenevës dhe fakti që Shqipëria dhe Kosova mbi të gjitha nuk ishin përfaqësi diplomatike, ishte roli i këtij institucioni që të mbronte të drejtat dhe imazhin e komunitetit shqiptar të Gjenevës. Në atë periudhë, kur unë isha drejtoreshe e universitetit, ka qenë një periudhë në të cilën emri shqiptar personifikonte të paktën për një pjesë të popullsisë të Zvicrës, njerëz të cilët merreshin me drogë. Kjo përforcoi akoma më tepër nga partitë e djathta ultrakonservatore, të cilat ishin rritur, domethënë ishin fuqizuar shumë dhe nga mëngjesi në darkë bënin një propagandë kundër emigrantëve dhe në shënjestër ishim ne. Kështu që mua më është dashur shpesh herë të përballem me tenorët e këtyre partive, ndash në emisione televizive, ndash në shtypin e shkruar dhe në konferencat e ndryshme që janë organizuar, duke mbrojtur me forcë imazhin ton. Pra qasja politike ka nisur që në ato vite? Ka nisur që në ato vite, sepse ishte një detyrë që unë duhet ta kryeja, jo vetëm në funksionit që kisha, por dhe si që isha edukuar dhe prandaj dhe e mora drejtimin e këtij institucioni. Më pas, kam punuar si konsulente në një kabinet privat dhe në vitin 2011 vendosa që të kthehem në Shqipëri. Kishte ardhur momenti për mua dhe mendoja faktikisht që duke qenë që kisha dhënë aq shumë për atë vend, kisha mësuar dhe gjithashtu Zvicra më kishte dhënë, ishte momenti që unë të kthehesha në vendin tim dhe eksperiencën që kisha fituar, aftësitë që kisha t'i përdorja për vendin tim dhe jo për një vend të huaj. Dhe kjo ishte, si thua, arsyeja kryesore që më solli në Shqipëri. Pse vendosët të merreshit me politikë tek ne dhe pikërisht me Aleancën Kuqezi, një forcë politike që pati shumë entuziazëm në vitet e para për shkak edhe të disa, le të themi, për shkak të disa politikave që u konsideruan si nacionaliste, po mund le t'i themi politikave kombëtare që paraqiti Aleanca Kuqezi.